Po dëgjoni lajmet shkurt në RTK Radio. Emisari Shteteve të Bashkuara Gabriel Escobar i shoqëruar nga ambasadori Jeffrey Ovenier sot ka vizituar manastirin e Deçanit një ditë pasi qeveria e Kosovës urdhëroi të zbatohet vendimi i gjykatës kushtetuese për t'ia dhënë 24 hektar tokë këtij manastiri. Pas pak ore Escobar do të ketë takim edhe me kryeministrin Albin Kurti. Kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku ka thënë se vendimet e gjykatës kushtetuese janë të pakontestueshme dhe duhet të zbatohen, por se kryeministri Kurti kishte zgjedhur me vedi të plot që në kauza të tilla të rrejshme sikur për manastirin e Deçanit të ndërtoi bazën për ardhjen në pushtet. E kryetari i AK-s Ramush Haradinaj ka thënë se pas vendimit për manastirin Kurti duhet i kthehet planit franko-gjerman. Deputetët e grupit parlamentar televizis vetëvendosje kanë braktisur salën e kuvenit ku po diskutohet për çështjen e kontratave një burimore. Deri te ky veprim i deputetëve të partisë në pushtet ka ardhur pas përplasje verbale me deputetët e opozitës. Kolektivi për mendim dhe veprim feminist ka mbajtur sot protest lidhur me sigurinë e vajzave dhe grave. Protesta është zhvilluar në sheshin Zahir Pajaziti. Kuveni Komunal i Prishtinës ka zgjedhur në raundin e tretë kryesuesin e ri Fehmi Kupina. Me 22 vota për kandidati i pavarur Kupina, tashmë është rizgjedhur për herë të dytë kryesuesi i këtij kuvendi. Një seri tërmetesh kanë goditur disa vendet e Ballkanit Perëndimor sot herët në mëngjes. Epiqendra e tij ishte në Maltëzi. Lëkundja nga tërmeti është ndjerë në Kosovë, Bosnjë-Hercegovinë, Kroaci dhe Shqipëri. Qendra Evropiane Sizmologjike Mesdhetare njoftoi se epiqendra e tërmeti që u regjistrua në orën 4:06 të mëngjesit ishte në një thellësi prej 10 km në qytetin perëndimor të Malit të Zi Nikshiq dhe kishte fuqin prej 5.4 ballësh. Dëgjuat lajmet shkurt.